Vota doli në treg për ta marrë kishte një pazar në vlerë monetare, Joshi e shkëmbim votim punësim, shkëmbim votim legalizim dhe ku nuk ecë asnjë prej tyre faza e fundit mbeti kërcënimi. Të gjitha format u përdorën dhe Rama arriti të merrte 74 mandata identik si në zgjedhjet e vitit 2017, ku masivisht dhe me prova hetimore u vërtetua shitjeje votës dhe përdorimi grupeve kriminale. Këtë herë ndryshoi mjeti por jo qëllimi që ishte sigurimi me çdo kusht i mandatit të tretë të Ramës. Kryeministri nuk është i lumtur diçka që doi, çunat e terrenit e tepruan ca. Rama për të pasur një lloj justifikimi kërkonte një mandat të tretë pak mbi limitet që e kërkon kushtetuta për të formuar qeverinë me 71-72 mandate, por makuteria dhe frika se mund të humbisnin bërë që makineria shtetërore gërshetuar me oligarkinë dhe botën e errët të krimit grabitën më shumë nga çfarë nevojitej. Është ngjashme si me bandat që futen në një bankari dhe marrin më tepër nga çfarë mund të mbajnë. Kjo mund të kushtojë zbulimin dhe kapjen edhe pse arratia mund t'ju zgjasë qoftë edhe për 4 vite. Gjurmët që kanë lënë pas janë të qarta për t'u identifikuar. Çunat dhe gocat e rilindjes nuk kanë dallim nga ajo banda e grabitëve, shkuan të ambarin votë dhe rëmbyen më shumë nga sa u duaj dhe e bën bal fare këtë herë, duke lënë pas shumë prova hetimore të cilat qëllimisht nuk po shihen nga drejtësia e re, por pati shumë dëshmitar nga kjo grabitje e shekullit. Shumë denoncime dhe dosje hetimore janë të bëra mal në prokurorinë e rrethëve apo në SPAK. Kjo e fundit po tregon një kujdes për t'i mbajtur pezull çështjet, por e kanë edhe vetë të qartë që nën trysni do detyrohen të jetojnë, qoftë edhe duke mbuluar një pjesë.